Edirama ka qenë këtë dështu në Vlorë, ku ka kryer inspektime në disa nga kantieret që po punohet. Parku i Shtëpisë së Pavarësisë dhe zgjatja transballkanikes deri tek porti. Por veç inspektimeve, Rama është përballur me banorët që janë prishur shtëpitë për shkak të projektit për zgjerimin e portit dhe fazën tjetër të lungomares në drejtim të plazhit të vjetër. Më të shqetësuar janë ata banorë shtëpitë të cilëve janë ende në proces legalizimi, por kryeministri ka sqaruar se do të përfitojnë bonus qiraje për 3 vjet. Tashi duam një rrugë zgjidhje si do na vendi hall. Një pjesë e kam me dokumenta. Më lëre një sekond tani. Diunë atë. Atëre, kjo punë këtu do bëhet një. Po, jemi dakord të bëhet. Bravo. Kush e ka me dokumenta, do shpërndosohet sipas ligjit. Kush e ka pa dokumenta, do marri bonus qiraje. Dhe do strehohet për 3 vjet me pagesë nga bashkia. Po më mbas? Më mbas bashkia ndërkohë ka programin e strehimit social. Kujt i takon më mbas, do marri apartament në kuadër të programit strehimit social. I në rregull? Janë rreth 15 banese të cilat do të prishen për t'i hapur rrugë projektit të zgjerimit të portit dhe fazës vijuese me lungomare në drejtim të plazhit të vjetër. Një pjesë e baneseve janë ndërtuar rreth 50 vite më parë, ndërsa disa të tjera gjatë dekadës së fundit, dhe problemet më të forta i kanë ata qytetarë, të cilët i kanë shtëpitë e tyre në proces legalizimi e nuk përfitojnë dëmshpërblim nga shteti.